Ish kryeministri Sali Berisha do të jetë sot në premierën e emisionit Now me Erla Mhillin. Rikthimi i opozitës në parlament 2 vite pas djegjes së mandateve, marrëdhëniet e Berishës me Partinë Demokratike dhe hyrja e tij në kuvent pas shpalljes non grata nga Shtetet e Bashkuara. Të gjitha këto i mësoni sonte në orën 21. Erlam Hilli, që është autore dhe drejtuese emisionit Now në Euronews Albania, kemi të ftuar në studio. Erlam, mirëserdhe. Mirëse u gjeta. Nuk mund të prisnim orën 21. Do duhet kishim një preview të asaj që do ndodhi. Suksese së pari në këtë sezon. Suksese. Nisim sot në orën. Erlam Hilli përballë Sali Berishës. Sali Berishës. Çfarë do të thotë? Keni qenë në pozicione ndryshe vite të shkuara, por sot jo jeni... vite të shkuara deri pak muajin përpara, që të jemi sinqertë, është unë mund ta quaj që kjo mund të jetë edhe një ndër intervista jetës në një farë mënyrë, për shkak të marrëdhënies shumë gjatë punës që kam pasur me të, kam punuar edhe 12 vjet. Sot jam përballë ti në një pozicion krejt ndryshe, në pozicionin e gazetares. Tani, po si është, sepse gazetari normalisht do duhet të kesh një qëndrim tjetër, do duhesh të paktën të kërkosh të nxjerrësh disa informacione mbi problematike që po shoqërojnë. Atë do të bëj sot. Atë do të përpiqem të bëj sot. Do të jem një gazetare që do të bëj pyetje me interes për publikun, por dhe pyetje që ndoshta do kisha dashur t'ia bëja vetë gjatë këtyre muajve që nuk kam qenë tek. Konkretisht cilat tema do preken? Tani nuk do t'i zbuloj të gjitha, po çështjet kryesore këto janë. Cili është qëndrimi i zotit Berisha? Çfarë do të bëjë zoti Berisha me mandatin e tij? Ndonse ai e ka shprehur publikisht që është i vendosur ta marrë mandatin, por gjithsesi do ta pyes sërish sot. Cilat janë raportet e Sali Berishës me PD-n zyrtare dhe me kryetarin Basha? Për sa kohë zoti Basha, që nga dita kur është shpallur vendimi don grata, nuk ka folur më për këtë çështje, pra nuk ka një qëndrim zyrtar nga ana Partisë Demokratike dhe nga ana kryetarit Basha. Çfarë do të bënte Sali Berisha në rast se grupi parlamentar do të merrte një vendim për ta përjashtuar atë nga grupi? Do ta pyes për zgjedhjet në PD, dua ta pyes për shumë gjëra. Erla, ky është një kaqë, është në fakt interesi për zotin Berisha gjatë kësaj periudhe, të paktën interesi mediatik, ka qenë i madh, sidomos pas asaj se çfarë ka ndodhur gjatë muajve të verës, vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më pas konferencat për shtyp të zotit Berisha gjatë muajit gusht. Ishte vështirë ta bindje në këtë intervistë apo pranoi më njëherë? Ja. Një kuriozitet. Ja, nuk ishte vështirë. Nuk ishte vështirë, pranoi. Ja. Pranoi ja. Për Erlën? Them se po. Them se po. Atëherë urime për këtë. Nuk mendon se ka ndikuar pak edhe situata, është e nevojshme që të sqarohen disa gjëra apo të paktën të hidhen disa mesazhe publikisht për sa i përket asaj që na pret, ë? Jo, periudha po afron, unë di që ai mund të ketë edhe dalje të tjera publike mbase para se të nisi punimet parlamenti, por vendosi që të paktën në sezonin e ri politik ta niste me mua. Kjo është një gjë shumë pozitive dhe ti vetë si e pret të jetë ky 4 vjeçar për Partinë Demokratike? Them drejtën, do jetë i vështirë. Nuk e shoh që do jenë gjërat kaq të thjeshta. Shohim se si do shkojnë. Okay. Si do të nisi të premten, por e shoh të vështirë. E shoh të vështirë për shumë arsye, jo vetëm se i duhet përballet me një nga situatat më të vështira që ndoshta një parti politike është përballur deri më sot, që është vendimi për të shpallur non grata liderin e saj historik, por dhe për faktin që po bëhet mandati i tretë në opozit. Nuk e dim se si do të jetë kjo. Erla Mhilli sonte në Now. Faleminderit, shpresoj të marrim dhe suksese. Faleminderit.